Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha se një ndryshim historik po ndodh sepse Shqipëria dhe Serbia po punojnë së bashku sikur më parë. Hill deklaroi se ka qenë së fundmi në Shqipëri dhe se ka dëgjuar nga një zyrtar i lartë se një nga gjërat më të mëdha që i ka ndodhur Shqipërisë ishte hapja e kufive përmes nismës së Ballkanit të hapur. Ai tha se çështja e afrimit të tregjeve ekonomike të rajonit është në shumë mënyra sfida kryesore këtij shekulli, sepse në fund të shekullit të kaluar pati një distancim të shteteve të mëdha në Ballkan, dhe se çështja kryesore për fillimin e këtij shekulli është përcaktimi i mënyrave se si shtetet e larguara u takuan përsëri brenda një tregu të vetëm ekonomik. Ai shtoi se sfida është se në Ballkan kanë lindur shumë kufi. Ato kufi nuk duhet t'i ndajnë, por t'i bashkojnë vendet. Ka përpjekje të shumta për integrimin rajonal, dhe njëra prej tyre në Ballkan është Ballkani i hapur, e cila synon t'i ftojë të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor të bashkohen dhe pavarësisht statusit të tyre, mund të punojnë së bashku dhe të punojnë për hapjen e kufive, tha Hill. Shefi i ULEX, Lars Gunnar Wigmark, tha se aktualisht situata në veri të Kosovës është e qetë, por ka shumë tensione në sipërfaqe. Kemi parë një numër incidentesh dhe për këtë i bëjmë thirrje të gjithëve që të tregojnë përmbajtje. Mund të jetë çështja e hapjes së urës që është diskutuar nga Asambleja Komunale e Mitrovicës së Veriut, dhe për të cilën Bashkimi Evropian ka qenë shumë i qartë se kjo duhet të diskutohet në kontekstin e dialogut. Nuk duhet të jetë çështje vendimeve të njëanshme nga askush, e posaçërisht në këtë kohë kur jemi në një pikë të rëndësishme dhe të ndjeshme në dialog, dhe gjithashtu në përgjithësi në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, gjithashtu edhe në nivelin lokal. Dhe dëgjuam në këtë tryezë të rrumbullakët të sa e rëndësishme është të dëgjohet popullata lokale, edhe në jug dhe në veri të Mitrovicës. Posaçërisht kur bëhet fjalë për serbët e Kosovës, zëri i tyre duhet të dëgjohet. Ai bëri thirrje që palët i përmbahen retorikave provokuese, sidomos në kohën ku po zhvillohet dialogu Kosov-Serbi. Eurodeputeti austriak Lukas Mandl ka thënë se është i shqetësuar me ndikimin që Serbia ushtron në veri të Kosovës. Ai ka përmendur faktin që lista serbe nuk ka garuar në zgjedhjet e veriut, duke thënë se ky subjekt politik është indikuar nga Beogradi. Zgjedhjet janë të rëndësishme për çdo që dëshiron të jetojë në mënyrë paqësore me të gjithë të tjerët dhe të jetojë mirë, duhet të përfshihet në zgjedhje si qytetar dhe si votues. Ai duhet të përdorë këtë të drejtë, deklaroi eurodeputeti austriak, duke shtuar se është shumë i brengosur që janë përpjekur nga jashtë për të sulmuar këto zgjedhje në komunat veriore të Kosovës. Ai ka shtuar edhe se njerëzit që dëshirojnë të jenë pjesë e jetës publike dhe që dëshirojnë të kontribuojnë nuk janë kandiduar në zgjedhje për shkak të ndikimit nga Beogradi. Pa presion të vazhdueshëm ndërkombëtar nuk pritet të ketë përparim në dialogun Kosovë-Serbi. Kështu thonë njohësit e çështjeve politike Artan Muhaxhiri dhe Dušan Janjić. Sipas tyre, procesi normalizimi të marrëdhënieve mes dy vendeve rrezikon të dështojë. Komentet pasojnë një raund të ri bisedimesh që u zhvillua të hënën në Bruksel mes kryenegociatorit të Kosovës Besnik Bislimi dhe homologut të tij serb Petar Petković. Në agjendë të diskutimeve ishin çështje që dalin nga marrëveshja e Ohrit për normalizimin e marrëdhënieve, por të dyja palët thanë se nuk ka patur ndonjë përparim. Për këtë marrëveshje janë dakorduar gojarisht kryeministri i Kosovës Kurti dhe presidenti i Serbisë Vučić. Ndër pikat më të diskutueshme të saj është ajo që kërkon zbatimin e të gjitha marrëveshjeve që janë arritur më herët, përfshirë dhe atë të formimit të asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë. I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha se takimi 15 majit synoi të qartësonte çështjet e hapura dhe se diskutimet do të vazhdojnë. Megjithatë, ai nuk specifikoi se kur do të mund të mbahet takimi radhës. Muaxhiri, profesor i sociologjisë në Universitetin e Prishtinës, thotë se mënyra se si po zhvillohet dialogu aktualisht i zbeh gjasat që zbatimi marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve të ketë sukses. Si pas ti, takimet e krye negociatorve janë shterbë dhe dëshmojnë se vetëm prezenca nivelit të lartë politik në dialog, si dhe presioni drejt për drejt ndërkombëtar mbi ta, mund të prodhojë rezultate konkrete për çështje të rëndësishme. Ideja është që kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić po dëshmojnë vazhdimisht që vetëm ata janë alfa dhe omega e gjithë dialogut dhe çdo takim ku ata nuk janë prezent është i destinuar të dështojë. Por në Ballkan vetëm presionet e mëdha janë efikase dhe vetëm me presionet të mëdha diplomatike mund të shkohet përpara në mënyrë kualitative, thot Muaxhiri.
Ambasadori i Republikës Federale të Gjermanisë në Kosovë, Jan Rod, ka thënë se Kosova ka obligim që të hartoj draftin për asociacionin dhe se një version i tij nuk është i mjaftueshëm. I pyetur se kush do të mund të hartonte draftin më të mirë, Rod tha se është vetë Kosova ajo që mund ta bëj këtë. Është përgjigje e thjeshtë. Versioni më i mirë, drafti më i mirë për Kosovën mund të hartohet nga vetë Kosova. Mirë po, një version nuk është një draft, kështu që na duhet një draft nga Kosova së shpejti, që ta shohim se çfarë ide konkrete ajo ka për asociacionin. Ky është obligimi Kosovës që ta përshpejtoj procesin, ka thënë Rod.